Ju përshëndes, mirë se vini lajmet e mesditës këtu në televizionin Klan. Do të jemi me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore. Kontingjenti i dytë i emigrantëve që mbërriti një ditë më parë me një anije ushtarake italiane në portin e Shëngjinit ka kaluar natën e parë në kampin e Gjandrit. Dy u kthyen menjëherë në Itali, ndërsa gjashtë të tjerë do të ndjekin procedurat në distancë. Në kampin e Gjandrit ndodhet gazetari Martin Marku, të cilin e kemi në komunikim të drejtë për drejtë. Martin, përshëndes, çfarë po ndodh aty dhe cilat janë procedurat që do të ndjekin emigrantët që tashmë ndodhen në kampin e Gjandrit? Në fakt, Aniola, do të thënë se 6 nga 8 emigrantët të mbritur gjatë ditës së djeshme në portin e Shëngjinit rrethorës 8 të mëngjesit, vetëm 6 prej tyre janë dërguar gjatë mbrëmjes së kaluar rrethorës 19 drejt kampit të Gjandrit, aty ku vetëm gjatë ditës së sotme ka nisur procedura e tyre aplikimit për azil. Në fakt, është një formular që këta emigrantë duhet të pikërisht të aplikojnë nëpërmjet avokatëve apo asistentit të ndryshëm që ju vinë në ndihmë dhe janë në pritje dhe duhet të jenë në pritje në fakt për 28 ditë që të pajisen pikërisht si azilant apo jo. Në të kundërt, nëse do të ketë një përgjigje negative për këta të fundit, në fakt pritje që të rikthehen në vendet e origjinës, ndërsa është bërë me dije deri në këto momente se nuk janë hasur probleme, por vetëm dy të tillë, pra që ishin 8 dhe tashmë janë vetëm 6, u rikthyen në Itali gjatë mbrëmjes së kaluar, pikërisht se shfaqen probleme shëndetësore. Nuk bëhet me dije se çfarë problemesh, por ajo çfarë është na është komunikuar nga autoritetet portuale, konkretisht sipas informacioneve që kemi marrë, kanë shfaqur probleme të ndryshme shëndetësore. Martin, shoh që ka lëvizje pas teje, çfarë po ndodh? Ka prezencë të mediave, shoh që ka efektiv policie? Po, janë efektiv të policisë shqiptare, normalisht ka prezencë të shtuar të medias, pasi prej një ore ndodhen brenda kampit në Gjadër dy eurodeputet italian, të cilët po bojnë një vizitë pikërisht ashtu siç ndodhi edhe me 16 emigrantët e parë të mbritur me 16 tetor. Megjithatë, pritet që pasi të dalin nga ambientet e këtij kampi, të ketë edhe një komunikim për gazetaret nga përfaqësuesit italian. E qartë, Martin, të falenderoj për informacionin që përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë. U ekstradua nga Spanja Leonard Luzi, që akuzohet nga SPAK se ka porositur vrasjen e dy personave verën e vitit 2023 në Vlorë. Vrasja u parandalua nga policia, që vuri në pranga ekzekutorin, i cili rrëfeu gjithçka për hetuesit. Leonard Luzi, i njohur edhe me mbiemrin Seino, u ekstradua nga Spanja në zbatim të një urdhër arresti të lëshuar nga gjykata e posaçme. Ai është i dyshuar nga SPAK si njeriu që ka organizuar një atentat ndaj Ervis Matodashaj dhe Ines Hajrullës në verën e 2023-shit. 47 vjeçari nga Vlora u ndalua disa muaj më parë nga autoritetet spanjolle dhe mbrëmjen e së premtes u sol të përballet me drejtësinë shqiptare. Gjykata e posaçme ka vendosur ndaj Leonard Luzit masën e sigurisë arrest në burg. Për të kryer vrasjen, ai bashkëpunoi me tre të tjerë, përfshi Amarildo Nikollën, ky i fundit i arrestuar pak para se të ndodhte atentati, me armë zjarri me vete si dhe doreza e kapuç, siç duket në këto pamje. I riu nga Shkodra që u prangos në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë, zgjodhi të rrëfehej për autoritetet mbi planin për vrasjen e dy fish që ishte organizuar. Disa muaj më pas, dosja për shkak të bashkëpunimit si grup kriminal kaloi në prokurorinë e posaçme, që nxori edhe masat e sigurisë. Një aksident i rënd ndodhi mëngjesin e sotëm në rrugën e Kombit në segmentin Milot-Rëshen në afërsi të urës së Zogut. 6 persona mbetën të plagosur nga përplasja e dy automjeteve. Mes të lënduarve janë edhe 4 gra, të cilat udhëtonin me njërën nga makinat. Policia shkoi në vendin e ngjarjes dhe po heton për shkaqet e këtij aksidenti. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Nancy Van Horn thotë se reforma në drejtësi është e pakthyeshme. Ajo u shpreh se SPAK nuk do të mund të ketë sukses pa bashkëpunimin e të gjitha strukturave. Reforma në drejtësi është e pakthyeshme, kështu u shpreh e ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Nancy Van Horn, në ceremoninë e dorëzimit të certifikatave për punonjësit e agjensisë së mbikëqyrjes policore, të cilët u trajnuan 3 javë nga misioni CITAP.
Pritshmërit që publiku shqiptar ka për reformën në drejtësi dhe për punën tuaj dhe kolegëve tuaj janë shumë të larta. Dhe kjo ndodh për shkak se ju dhe kolegët tuaj tashmë keni prodhuar rezultate për ta. Dhe sot 29 prej jush që po diplomohen janë gati për ta arritur këtë ndikim. Sa herë takohem me zyrtarë të qeverisë, një nga gjërat që theksoi vazhdimisht është se reforma në drejtësi është e pakthyeshme. Dhe unë e them këtë sepse Shtetet e Bashkuara e besojnë atë dhe besojnë te ju. Diplomati u ndal dhe tek puna e SPAK, për të cilën tha se nuk mund të shkojë përpara pa bashkëpunim. Me zotin Dumani, të cilin e kam takuar në disa raste, ja vënë duke punën që bënin për të zbatuar këto standarde integriteti, si vendimtare për punën që ai dhe kolegët e tij në SPAK kryejnë. Nuk ka mundësi që një pjesë vetë me institucioneve të drejtësisë të ketë sukses pa bashkëpunimin dhe bashkëveprimin e të gjithë sistemit. Synimi ynë është krijojmë një trup profesionistësh me integritet lartë në përputhje me pritshmëritë e publikut. Duke e cilësuar AMP-n vendimtare për funksionimin e policisë, e ngarkuar me punë e SBA, solli në vëmendje ngjarjen e pakditëve më parë në Shkodër, duke treguar se krimi ka kosto jo vetëm në të ardhura, por dhe në jetë njerëzish. Greqia dhe Turqia janë bërë barierë për zgjedhjen e ministrit jashtëm shqiptar Igli Hasani në postin e sekretarit përgjithshëm të OSBE-s, ndonsa ai ka një mbështetje të gjerë të vendeve anëtare. Ankara dhe Athina po lobojnë fuqishëm që të zgjedhin përfaqësuesit e tyre në strukturat drejtuese. Kandidatura e ministrit të jashtëm të Shqipërisë për postin e sekretarit të përgjithshëm të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian po përballet me barierat vendosura nga Turqia dhe Greqia, ndonse kanë mbështetjen e shumicës së vendeve anëtare. Ankaraja dhe Athina, megjithë mosmarrveshjet për ndarjen e territoreve që përpak u shndërruan në luftë 4 vite më parë, po bashkëpunojnë dhe po ushtrojnë ndikim tek vendet anëtare të pranojnë dy propozimet e tyre: turkun Feridun Sinirlioğlu për postin e sekretarit të përgjithshëm dhe greken Maria Telalian për postin e drejtuese së Odirit. Propozime u hodhën poshtë gjatë konsultimeve vitin e kaluar, kur mbaroi mandati rregull 3 vjeçar i sekretares aktuale gjermanes Helga Schmidt. Mungesa e dakordësisë për të zgjedhur 4 drejtues të strukturave kryesore të organizatës çoi në shtyrjen me një vit të mandatit të Schmidt, por blokada vjen edhe sot e kësaj dite. Igli Hasani ka edhe mbështetjen e presidencës malteze, pasi ka një të shkuar të pasur në këtë organizatë, pasi ka qenë pjesë e sekretariatit dhe ka drejtuar disa mbledhje të OSBE-s në Vjenë gjatë presidencës së Shqipërisë në 2020. Për Hasanin asnjë vend nuk ka vendosur publikisht vit kuqe e madjas vet Rusia. Në një votim të bërë kohë më parë, 39 shtetantare ishin në favor të propozimit të presidencës që mbështeste kandidaturën e Hasanit. 9 abstenuan, ndërsa 9 mbështetën propozimin turko-grek. Turqia dhe Greqia pretendojnë marrëdhënie të mira me Shqipërinë, por mediat me burime pranë OSBE-s thonë megjithatë se Ankaraja po nxit zgjedhjen me çdo kusht të kandidatit të saj si pjesë e përpjekjeve për të reklamuar fuqinë në arenën ndërkombëtare dhe për të shtuar ndikimin në organizatat ndërkombëtare. Në këtë proces, mediat shkruajnë se Greqia po tërhiqet nga Turqia, që synon ta paraqesë atë si një akt simbolik të një nisme më të gjerë për përmirësimin e marrëdhënieve dypalëshe dhe një kontribut për të tejkaluar ngërçin për zgjedhjet e OSBE-s, të cilat pritej të ishin shumë të vështira për shkak të rolit kundërshtues të Rusisë si rrjedhue problemeve për luftën në Ukrainë. Përpjekjet e Ankaras dhe Athinës po e shndrojnë në një proces politik atë të emërimit të sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s, që në fakt duhet të ishte i bazuar tek merita. Të papërgjeshme dhe aventureske e konsideron sekretaria e përgjithshme e Partisë Demokratike të Kosovës Vlora Çitaku sjellje në qeverisë Kosovës në dialogun me Serbinë. Edhe variantin e asociacionit të mbështetur nga Kurti, ajo e quan të papranueshëm. Sekretaria e përgjithshme e Partisë Demokratike të Kosovës Vlora Çitaku dialogun Kosovë-Serbi është si produkt të qeverisë Albin Kurtit për 4 vjet të mandatit të tij. Çitaku ka theksuar se Kurti kishte marrë detyrën duke pasur në tryez letra nga presidentët amerikan që kërkonin një marrëveshje finale gjithëpërfshirëse me njohjen reciproke në qendër. Fal sjelljes së papërgjithshme dhe çuasjes avantureske të kësaj qeverie, ne përfunduam me një marrëveshje e cila nuk është as finale, as gjithëpërfshirëse. Nuk e ka në qendër njohjen reciproke, por mos njohjen. Sipas saj, edhe asociacioni për komunat me shumicë serbe, i pranuar nga qeveria aktuale, është një autonomi territoriale dhe politike. Nuk flitet më për asociacion, por për një autonomi territoriale
dhe politike. Qitaku ka shtuar se Kurti ka shkelur premtimet e ti që nuk do të hynte në procesin e dialogut pa njohje, pa kërkim falje, pas bardhjen e fatit të pagjeturve e pa kompenzimin e dëmeve të luftës. Zëra të rëndësishëm mes demokratëve fajsojnë presidentin Joe Biden për humbjen e Kamala Harris në zgjedhjet e martës. Ish kryetarja e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi thotë se Biden duhet të ishte tërhequr më herët nga gara. Ish kryetarja e dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Nancy Pelosi thotë se demokratët mund të kishin dalë më mirë në zgjedhje nëse presidenti Joe Biden do dilte më shpejt nga gara. Demokratja që konsiderohet një nga politikanët më të fuqishëm në Washington i tha New York Times se nëse presidenti do të hapte rrugë më shpejt, mund të kishte pasur kandidatë të tjerë në garë. Akuzat e saj janë vazhdim të disa zërave kritik brenda demokratëve që tashmë kanë drejtuar gishtin nga kreu i Shtëpisë së Bardhë, duke bërë atë fajtor jo vetëm për dështimin në garën presidenciale, por edhe për humbjen e kontrollit në të dyja dhomat e Kongresit. Pelosi ishte një nga zërat e parë që kërkoi largimin e Biden nga gara pas debatit zhgënjues përballë Trump. Ajo argumentoi se Harris do të kishte bërë më mirë nëse do të kishte kaluar përmes një gare primaresh brenda partisë. Pelosi u rizgjodh në mandatin e saj të 20 si kongresmen e Kalifornisë në dhomën e përfaqësuesve në zgjedhjet e së martës. Kritika për Biden kanë shprehur edhe disa përfaqësues të tjerë të demokratëve. U qel në Tiranë ekspozita e piktorit Naxhi Bakalli. Në ceremoninë e hapjes mori pjesë edhe kryeministri Edi Rama që vlerësoi punën e tij. Për herësi quhet ekspozita që piktori i njohur Naxhi Bakalli ka çelur në ambientet e qendrës për hapje dhe dialog. I pranishëm në ceremoni ishte edhe kryeministri Edi Rama që kujtoi kohët kur ishte dedikuar artit. Unë e mbaj mend profesorin si një personaj i rënd, i heshtur mbrapa kornizës gjamit të derës ateljes së ti në liceon artistik. Rama e cilësoj të veçantë ekspozitën. Është një shfaqje e bugur linjash dhe ngjyrash. Ndërsa mesazhi i piktorit ishte i drejtë për drejtë. Jeni të njerëzishëm. Jeni të vlerë, edhe unë shpresoj që ju drejtoj ky sens edhe kundrejt veprave të mia që janë shumë të sinqerta. Naxhi Bakalli është nderuar me një thërë çmimesh në karrierën e tij të gjatë, duke u futur në plejadën e piktorëve më të mirë bashkohor shqiptar. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju kujtoj se edicioni radhës është në orën 15:30 minuta. Deri atëherë, mirupafshim.